Dhe kjo se nuk mjafton thjesht me pas edhe mshuri për dikën. Për e mend nuk mjafton. Nuk mjaftohet me thonë vetëm që kjo e shkreta, i shkreti, karani kjo gjendje, pse, që ishte e këtjere tjere. Jo, jo, duhet me ba diçka. Krishti thot mëllimet kjo popull, sepse të shtredit janë mas mejet, janë mek, janë lol, janë këput. Qa me ba për ta? Jepni ju me hangër. Qa mundi me ba ju për ta? Donë me të nëzit me bashkënda, sepse prej men kur jep diçka për vetë vetës, e kur beson se dhe ti kem mundësi me lanë diçka, mund është me nëreq një situatë. Shtatë bo kena, bini pra, cilat janë mundësi tuja për me ngushtu diken, me vlerësu diken, këto mundësi kam, bjeri pra, unë i shtoj, unë i qojnë plotësi, e fatikish Krishti, i ka bëhat mërkullin e vlerësimit, ajo buka ma akanshme, ma mërkullushme, e për ma tepër, në kalon vetë vetën si buk, buk që është qenë vetëmi tonat pashpresa, e na jep jetë.